Te queixa, não te ia. Se duas minhas. Mirësi, mirë, ofshi, falemderit, o Zotë. Ofshi, falemderit, o Zotë. Dhe krevata, dhe frigorifer, një frigorifer, dhe të gjitha na erdhëm. Kjo është frigoriferi, kjo është krevata. Më dëvëncuar njëra që... Deri tani, me kësit e parë, ju falemderojmë, sepse në 2010 në s'kemi marrë asnjë gjë. Punë të mbarë. Kurajo. Rafsh, falemderit. Më sërdo. Erdo prap. Vishë të urdosh. Mbajtë fjallin apo jo? E, mbajtë. Falemderit, falemderit. Erdo prap. Tani, si jemi në situatën? Jemi shumë mirë. I keni marrë të gjitha? Po, po, ta. Zë gjeshë në rrevë. Falemderit. Po, këto, lavatri që e frigoriferi të gjitha? Në rrevë, në rrevë. Po mirë, shumë falemderit, si staf, si bashki, si tëra, jemi shumë falemderit. Ne vetëm shirë dhe djelin nuk i kemi ndorë. Shumë falemderit, falemderit. Në pafshim. Në pafshim. Rofsh. Si kam? Si je, si galon. Si je. Si e? Mi, falemderojmë shumë njërë je. Shumë falemderojmë. Në ndimoni, gjithmonë. Ju pacëm. Shumë bështetja plotë na që veria të tërë. Frigorifer. Lavatriqe. Lavatriqe po. Dyshekët. Dyshekët janë këtu. Krevati. Krevatët janë këtu. Ka dhe aty, ka dhe këtu. Rofshit, se gjithmonë nga ka zhen lumi dhe nga një banane nga kanë dhenë. Rofë qeveria juaj, e kemi besimi shumë të plot të kjuve. Ne do jemi në lartësinë e besimit tuaj, do bëjmë gjithë shka, jo vetëm sot që ju zuri kjo e keqja e motit, po në çdo kohë, dhe mbi të gjitha duam të japim mundësi të gjitha grave që janë për shpia që ti kenë gjërat që kishin. Besimin e kemi të qeveria, të ju. Në basit mbarën burë me ju, do sjetë nga i pako domino për burët, që të bjenë burët rrëtë. Si të kam? Si e? Të erdhen këto gjërat? Në erdhen, ja të e kam këto kam. Po që do që kemi? U zëvëndësuan? U zëvëndësuan. Mirë, mos u mërzit, bashkë t'i kalim të tëra.